Do të shkojmë drejt për drejt me Lucy Përgjegjin, gazetaren e emisionit Review, e cila po ndjek procesin nga afër, gjatë gjithë ditës e kanë ndjekur edhe gazetarë të tjerë të Euronewsit, Ardit Hoxha, i cili do të jetë pas pak në studion pjesën e dytë programit. Me ne, Lucy ndërkohë mund të na bëjë një përmbledhje të asaj çfarë ka parë në orët e fundit, që ka filluar ta shohë procesin të paktën nga ora 19:00 në vazhdim, të paktën në këtë 60 minutë të fundit, se në çfarë faze është dhe nëse mund të bëjë një përshkrim të gjithë situatës. Lucy. Jonida, të përshëndes. Atëherë ne ndodhemi pranë selisë së Partisë Demokratike, ku ka qenë vendosur edhe një nga qendrat e votimit ditën e sotme për zgjedhjet që po zhvillohen mes dy kandidatëve Lulzim Bashës dhe Gjerçanit. Në këtë qendër ka përfunduar edhe numërimi i votave, po ashtu është mbyllur edhe votimi, ndërkohë që ka edhe qendra të tjera ku po vijonin dhe votimi, siç është rasti i Shkodrës, ku ka patur paraqitje të votuesve edhe në orët e fundit, pra rreth orës 19:00, dhe për këtë arsye votimi është shtyr deri në votimin, le të themi kështu, të antarit të fundit i cili është paraqitur për të votuar. Procesi gjatë gjithë ditës së sotme ka qenë një proces i rregullt dhe një proces i qetë në duke, pra nuk ka patur kontestime të paktën në votim. Është kundërshtuar nga një grup deputetësh. Nuk ka patur kontestime në votim, por ka patur në kontestime për sa i përket zhvillimit të këtij procesi nga grupi i deputetëve dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Zoti Gazmend Bardhi, të cilët këtë çështje kanë çuar deri në gjykat, le të themi kështu, këtë konflikt. Ndërkohë që kanë qenë vetëm 8 deputetat ata të cilët kanë marrë pjesë dinë sotme në gjithë procesin e votimit që është po zhvillohet për kryetar të Partisë Demokratike dhe është Kreshnik Collaku, Eralda Bano, Majlinda Bakiu, Flutur Açka, Oriola Pampuri, Arbia Galliu, Engelit Alibeja dhe Selaudin Jakuplari. Këto janë 8 deputetët cilët kanë marrë pjesë në votim, ndërkohë që pjesa tjetër e deputetëve përfshirë edhe ata 7 të tjerë të cilët e kanë kontestuar edhe publikisht, një pjesë tjetër kanë preferuar që të mos marrin pjesë për ata bojkotojnë, për as të mos prononcohen në lidhje me këtë proces. Deri në orën 17:00, kur janë bërë edhe raportimet zyrtare nga të gjitha degët e votimit, kanë votuar 13.700 votues. Duhet të kujtojmë Jonida në fakt që ka patur në këtë zgjedhje një reduktim më shumë se gjysma e antarëve të Partisë Demokratike, nga 75.000 antarë ku është votuar për herën e fundit Lulzim Basha, në këtë rivotim do të votohet vetëm nga 25.000 antarë, ka patur një reduktim të listave të votuesve të Partisë Demokratike me 50.000 antarë të Partisë Demokratike. Në fakt, ky reduktim i listave nga kryetari i komisionit është justifikuar duke thënë se ka patur largime si nga ana e rithemelimit, po ashtu edhe janë hequr nga lista të gjitha ata të cilët në 3 muajt e fundit nuk kanë kontribuar për Partinë Demokratike, të drejtuar nga Ingeleda Libeja. Këto kanë qenë edhe argumentet që kanë dhënë. Ndërsa procesi ka qenë i gjithë i qetë, Lulzim Basha në deklaratën e tij për mediat pasi edhe votoi, është shprehur se ky do të jetë një proces i cili do të risjellë frymë të re jo vetëm për Partinë Demokratike, por edhe për gjithë Shqipërinë. Po kjo do të mbetet për tu parë, duke patur parasysh edhe numrin e vogël deputetëve që tashmë ka ngelur krati, po ashtu edhe reduktimin edhe të votuesve të Partisë Demokratike, ku deri tani kanë votuar vetëm 13.700, pra edhe pse është reduktuar lista e antarëve të Partisë Demokratike, ende nuk është arritur një shifër e kënaqshme për Partinë Demokratike, duke votuar vetëm gjysmë antarësisë. Ndërsa për sa i përket gjithë debatit që është zhvilluar ditët e fundit mes deputetëve të Lulzim Bashës dhe ato të cilët kanë mbështetur Gazmend Bardhin, ka nisur gjithë konflikti, le të themi kështu, në nisje ku me vendim të kryesisë Partisë Demokratike është vendosur që zgjedhjet të mbaheshin në 29 korrik dhe kandidaturën e shpalli edhe Lulzim Basha, po ashtu edhe Gjerçhani. Në fakt duhet kujtoj që asnjëri nga Gjerçhani të paktën nuk ka bërë fushat pothuajse fare, po ashtu nuk ka kërkuar asë që të ketë vëzhgues dhe i gjithë procesi është zhvilluar pa vëzhgues, ndërsa Lulzim Basha ka zhvilluar vetëm disa takime elektorale në deg të Partisë Demokratike. Pas shpalljes së këtyre zgjedhjeve, erdhi edhe kundërshtia e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotit Gazmend Bardhi, i cili së bashku me një grup deputetësh kërkuan që të mbahej një këshill kombëtar i Partisë Demokratike, pasi sipas statutit është këshilli kombëtar ai që vendos datën e zgjedhjeve dhe jo kryesia e Partisë Demokratike. Në momentin që u mbajt këshilli kombëtar, në datë 27, para 2 ditësh, Gazmend Bardhi ka deklaruar që këshilli kombëtar është mbajtur online, ndërkohë që në fakt nga ana e mbështetësve të Lulzim Bashës një gjë e tillë është mohuar dhe janë shprehur vazhdimisht që këshilli, një këshill kombëtar online është
ilegjitim, sepse në asnjë pikë të statutit të Partisë Demokratike nuk parashikohet mbajtja e një këshilli online dhe në këto vendime që janë marrë në këshillin e mbajtur në datë 27 online nga të organizuar nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi u vendoset anullimi i datës dhe zgjedhjeve të sotme, po ashtu u ngrit edhe një grup pune me 7 deputetë, të cilët janë Bledion Albati, Xhelal Mziu, Ramadan Likaj, Dash Sula, Lefter Gushtenja, të cilët do të ndiqnin edhe procesin ligjor për të regjistruar Lulzim Bashën si kryetar të Partisë Demokratike, pasi duhet thënë pavarësisht se Lulzim Basha ka më shumë se një vit që ka ndërhyer nga drejtimi i Partisë Demokratike, ende në regjistrat e gjykatave figuron ai si kryetari i Partisë Demokratike. Po, e mbaj mend këtë, ka qenë një diskutim i madh që u bë që i parapriu zgjedhjeve të 14 majit, edhe që më pas u zgjidh nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Lucy, nëse do të kesh mundësi më pas edhe të futesh brenda, të shohim pak procesin në momentin e administrimit në atë qendër ku besoj do të bëhet numërimi, po do të kemi mundësi të lidhemi dhe ndonjë nga zërat e përfaqësuesve të Partisë Demokratike që po merren.